Krimi i administratës së presidentit amerikan Joe Biden për të shkaktuar një disfat strategjike Rusisë do të dështojë, kështu deklaroi sot ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov. Në përgjithësi, të gjitha këto aspirata dhe tendenca që shohim në politikat praktike të administratës Biden nuk janë asgjë e re, qofshin ato ide të destinuara me vetdije për dështimin e shkatrimit të një disfate strategjike ndaj Rusisë apo një dëshirë shumë naive për të frenuar Moskën dhe Pekinin përveç Iranit, tha ai. Synimi i administratës së presidentit amerikan Joe Biden për të shkaktuar një disfat strategjike Rusisë do të dështojë. Ministri i jashtëm rus Lavrov në forumin e 10 të quajtur Primakov Riders tha gjithashtu se në përgjithësi të gjitha këto aspirata dhe tendenca që shohim në politikat praktike të administratës Biden nuk janë asgjë e re, qofshin ato ide të destinuara me vetdije për dështimin e shkaktimit të një disfate strategjike ndaj Rusisë apo një dëshirë shumë naive për të frenuar Moskën dhe Pekinin përveç Iranit. Krijohet përshtypja se elitat qeverisë të Shteteve të Bashkuara nuk kanë nxjerr asnjë mësim nga dështimet e shumta ushtarake dhe të politikës së jashtme të fundit shtoi ministri i jashtëm, sipas të cilit nuk ka dyshim se kjo rrugë me çdo kusht është e dënuar të dështojë.